A ndjeni ndonjëherë një ëmpirje që zbret nga qafa drejt krave, apo një ngurtësim në fund të shpinës kur ngriheni në mëngjes, sikur uazat tuaja po fërkojnë me njëra tjetrën? Nëse po, nuk jeni vetëm. Shumë njerëz ja vën fajin stilit të jetesës, lodhjes apo gjakut të ftohtë, por në të vërtetë, pas këtyre shenjave shpesh fshihet një proces që mjekësia e quan spondiliatroz. Spondiliatroza nuk është një sëmundje misterioze, por fjalë për fjalë konsumimi dhe plakja e parakohshme e shtyllës sonë kurrizore. Edhe pse tingëllon e frikshme, lajmi i mirë është se ne mund ta ngadalsojmë dhe ta menaxhojmë atë shkëlqyeshëm pa pasur nevojë për ndërhyrje radikale. Në këtë video do të mësoni saktësisht se çfarë ndodh me ruazat tuaja, cilat janë shenjat e fshehura dhe si mund të riktheni lirinë në lëvizshmërinë e trupit tuaj. Qëndroni me mua. Çfarë është saktësisht spondiliatroza? Shtylla jon kurrizore është një kryevepër e inxhinierisë biologjike. Ajo përbëhet nga ruaza të lidhura me njëra tjetrën dhe midis çdo ruaze ndodhet një disk gjelatinoz që shërben si amortizator, si jastëk që ndalon fërkimin e eshtrave kur ne kthehemi apo kthejmë kokën. Spondiliatroza ndodh kur këta jastëk, diskjet, fillojnë të humbasin ujin, thahen dhe bëhen më të hollë. Kur diskjet të hollohen, ruazat afrohen shumë me njëra tjetrën. Fërkimi shtohet dhe trupi në përpjekje për të mbrojtur veten fillon të krijojë disa rritje të vogla kockore të quajtura osteofite, ose siç i quajmë në popull, pika kripe. Këto pinca kockore fillojnë të shtypin nervat që dalin nga palca e kurrizit, dhe kjo është zona filla e dhimbjes. Spondiliatroza mund të prek qafën ose pjesën e poshtme të shpinës. Shumë njerëz mendojnë se spondiliatroza jep vetëm dhimbje shpine, por ajo ka disa simptoma mjaft gënjeshtare që shpesh na angatrojnë. Nëse është në qafë, ju mund të ndjeni dhimbje koke të vazhdueshme, sidomos në pjesën e prapme, marrje mendsh kur ktheni kokën shpejt, mpirje apo ndjesi gjymbaçësh te krahët dhe gishtat e duarve, e madje dhe humbje të forcës të duart, për shembull kur ju bie gota nga dora pa kuptuar. Nëse është në fund të shpinës, ju ndjeni një ngurtësim të tmerrshëm në mëngjes që zgjat rreth 30 minuta sa të ngrohet trupi, dhimbje që shtohet kur qëndroni gjatë ulur dhe që përhapet drejt vizeve apo këmbëve, shpesh e ngatëruar me nervin shiatik. Pse ndodh dhe kush rrezikohet më shumë? Pse na konsumohet shtylla kurrizore? Mosha është një faktor biologjik. Pas moshës 30-40 vjeçare, diskjet tona fillojnë të humbasin natyrshëm hidratimin. Postura e keqe, qëndrimi. Nëse kaloni 8 orë në ditë përpara kompjuterit apo telefonit me kokën ulur përpara, ju po ushtroni një peshë trefishe mbi ruazat e qafës. Mungesa e aktivitetit fizik. Muskujt e dobët të shpinës dhe barkut nuk e mbajnë dot peshën e trupit, duke bërë që e gjithë nga rkesa të bjerë direkt mbi ruaza. Si ta trajtojmë dhe ta ndalojmë konsumimin? Nuk mund ta kthejmë kohën pas për të rinovuar plotësisht diskjet, por mund të bëjmë që spondiliatroza të mos na prish cilësinë e jetës. Ja 4 hapat kryesor. Lëvizja është ilaç. Mos u mbyllni në krevat. Aktivitetet me impakt të ulët si ecja e shpejtë, noti dhe mbi të gjitha fizioterapia e rregullt janë jetike. Duhen forcuar muskujt që mbajnë shtyllën kurrizore. Ergonomia. Rregulloni karrigen, mbani ekranin e kompjuterit në nivelin e syve dhe bëni pushime çdo 45 minuta për të ushtrirë apo për të ecur. Hidratimi dhe ushqyerja. Diskjet kanë nevojë për ujë. Pini mjaftësisht ujë dhe konsumoni ushqime të pasura me antioksidant dhe kolagjen për të ushqyer kërcet. Menaxhimi i dhimbjes. Në fazat akute me këshillën e mjekut përdoren antiinflamatorët apo suplementet si glukozamina dhe vitamina B. Por ato thjesht fshehin dhimbjen, zgjidhja afatgjatë mbetet fizioterapia. Shtylla juaj kurrizore është edhe shtylla e jetës suaj. Spondiliatroza është thjesht një shenjë që trupi po ju kërkon më shumë vëmendje dhe kujdes. Duke ndryshuar mënyrën se si qëndroni dhe duke futur pak lëvizje në përditshmërinë tuaj, ju mund të jetoni plotësisht të lirë nga dhimbjet.
Nëse kjo video ju ndihmoi të kuptoni më mirë trupin tuaj, mos harroni të bëni like, bëni subscribe në kanal dhe shtypni këmbane për të mos humbur asnjë këshill tjetër shëndetësore. Tregoni në komente, a keni probleme me qafën apo shpinën dhe çfarë ju ndihmon më shumë për të lehtësuar dhimbjen? Shihemi në videon e radhës dhe kujdesoni për shpinën tuaj.